Me 390.000 euro, ti merr këtë vilën me hipotekë, 3 kate, 2 pose parkimi, 3 dhoma gjumi, mundësi konvertimi 4 plus 1 dhe këtë bahçen private. E shikojmë nga brenda. Kjo është hyrja kryesore për në shtëpi. Në të majtë hyrjes kemi një nga tre tualetet e kësaj vile dhe më pas vazhdojmë për sallon. Salloni është i madh, komod, ka kuzhinën të veçuar dhe një vend të veçuar për tavolinën e ngrënies. Vazhdojmë në katin sipër të vilës dhe shikojmë dhomat e gjumit. Të parën do të shikojmë atë të çiftit, e cila është me garderobë të ndarë nga pjesa tjetër e dhomës dhe më tutje dhomën e gjumit të fëmijëve. Si gjithë pjesa tjetër e shtëpisë, e ndriçuar dhe me dritare të mëdha që shkojnë nga dyshemeja në tavan. Këtu kemi një tjetër tualet që është me dritare dhe ajrim natyral. Shikojmë nga afër dhe aksesin tjetër të vilës, nga pjesa parkimit, që është i mbyllur me gjatësi 9 metra dhe me qepen elektrik. Gjithashtu në këtë kat kemi dhe një tjetër tualet dhe një ambient që mund të përdoret për dhomë, depo ose magazinë. Dhe shikojmë dhe tarracën e cila është gjithashtu e shfrytëzueshme. Siç ju thashë, kjo super pronë vjen me super çmim për 390.000 euro, është me hipotekë dhe mund ta blesh edhe me kredi. Na kontaktoni 069 254 2490 për ta parë nga afër dhe për ta bërë tuajën.